Sa ke vesh parfumi e hollopeve? Sa pantolla ata me lara? Osh dizajn i ri. Apo a? Pse vish njonen mongë ke vesh? E, që është të dokë kongën si me folun, si me thonë mirë mroma, që është kalaj e knoba? Qa talente ka mune, ti ki humore, në ne këm këndimin. Shumë bre, tazë dhe dishysh, për shamin gusë ma këta ku, ku njone, e, me se dishysh të thojnë, se pëse të guce da, shamin guce, shako mi bo në kësaj? Ju bo dhe më guce ma arë. Ku ke në zërë mi qaravesh ku bën e shtu me lëra mi bo? A je tiga e leoparda, shko puna jo të vla. Qita mushi, mund zërë kështë për të nguci se qëtë shumë më pëlqenë, kur këtonë që s'kom shkatë bëjt. Jo, qëre, unë e vishë një sa mujtë me thonë, mua mi temë nuk është që i ka pëlqy, ose ka thonë, okej, bëjt. Normali ki mame në meqme? Po, edhe s'besoj që lofë mi tame me bo që akumë bëne. Që që? Jo. Që bu koroshja, për me ti pëlqenë. Ty të pëlqenë? Po. Edhe në lukës kundi që ki tatuar është fare, ki? Oksigenin. Apo a? Da fesh ka që janë i mankom, se për pritaj tash buqumi këshyre, mi prej kemi bërë. Unë kom pas shumë kafsh. Gjungëll kom pas unë. Kom pas prej majmune, dhe të gjarpë, dhe gjithë shka kom pas. Në banes. Në ma? Po. E, mami jem, se ki gjinat që ka jem... A pagu ishe majmunin? A ki pas me roga? Majmunin? Majmuni u pagu, une nuk jom pagu. Majmuni u pagu për me dal njerës në foto me ta, veç mu s'm kam pagu. Që me ku ke pas shokit? Që ka pas emni majmuni? Jo, jo, s'pe përmeni emni ti se pak. A u martu t'ashtë t'pe kishef mi bo me fjeq. U dal shpilbe. Jo, da me kazu drejt, po mor dolojme t'këshia për qatë majmuni. A po, a? Nuk ka thonë që i ka shkel kere, kër ja ku më dërzu tjetër kojna, nuk i ka në po. A ka pështu gjall? Jo. Vesh e mojna që ato kujtimet e mira që i kumë. A, okej. Vesh e ki dasht? E kumë dasht. Gjartë mi o konë kafsha ma i mira që i kumë posë. Se e pështoj shanonën temë, nuk vesh e mosafirët në shpesë e otorë që. Ha, lishë, shfarë o konë e gjapër? Shfarë o konë? U konë i Meksikës edhe i ka pasem një Lucifer, është një jemen shumë... Lucifer, që... E kërja ka zëgjë mami njerë mosafirët, ta fina konë i gjarpen edhe ka emni Lucifer. E shkurt, që shëtë është Luciferin? Ski që është me thirë, ski është ferë, ferë. A, prej shumë e dohë gjepin. Po, kom shumë e dashë me u konë. Femë nuk une? Jo, mashkull. Po, mashkull u konë. Nuk i di që ju shë kanë marrë veshë që është mashkull, po mashkull u konë. A të kanë orë shumë që është peshë me najtë? Jo, vishë më kanë dohë... Që u gëzuaj, mashkull u konë. Kulinar shumë që të më najtë. Jo, vesh, kum pas do pun të tërë njerë kursa e patënër në banes me regullu do lapa diçka. Po? Edhe kum pas do gjinëse dhe nuk në gjithë qa rrëpë, se dhe që është në gjithë shumë rrypa. Okej. E tash gjartë një silët. Në për tropa? Po. Edhe ku i njën energjin që ka njëri ju. Edhe janë njëse më silë aty kërën rrypi, edhe nuk i vrejshën ata pun të tërë njerë, edhe të funë me ta unë shumë normal, pi vrej njani që o ka livriti, shka edhe te ki po që i kam një gjarpin që u silke në vend të rypit të farmirka, veç... A i vetë është, po t'i thështë t'i shtërë nga mobilin e i vetë, kërp? Jo, pa a i mirë është a i ka ngojt, e se ka marrë pagjesin heq. A për dhe ne ka krypo në... Ma japet, ta është da fila kish bli edhe kësi, bollë në shpi, piton. Qëtë është a ki pas pikafshve? Kompas, breshka, papagall që foj... Që? Vile ma mi jam, thaj, kësa mi i ketë, po mi kalzon, ta kur po vijon e pesu i dis. Po, shua ka ndohë të? Jo, i më të i kje dhe plumin edhe managjerin, paka. A po, a? Sa, qysh, kur? Mirë, mirë, që se ka hongër plumin, papagalli ta, hanë plumin të atërë. Edhe Arbeni ka, papagall? Arbeni, për ma ka? Iliri. A njëse dhe ish Iliri, emnin artistik, Arben. African Grey. Qëfar e ki? African Grey. Po, qësë e këm pas? I madhë është ai. Shumë është i mirë. Nga, folë ka herë. Pa, a i ma shumë bënë zhurëm që dheqë me kurs si a Rosford. A po, a? Po. Duhet me mlu të anime një qe, me mënon që është kulqeder anë i zënë. Që është të rëmële? Arbeni të trajnohet me ta, sa herë ma e papagallim telefon, ma i meshe ma i. Dhe përdo në gjepën papagall, breshk, majmon. Qen, majmon. Edhe qen? Peshk, pa ju së nëmrohet. Se së nëmrohet? Se hajt.
E ho, në peshku në palides. A, po. E kurri ke peshke? Në akvarium, po. Kacovë se nuk e japshë me hongë që shduhet. E tash kam moca që një atë trivja të gjysë, edhe që ato do më thonë nuk... që ato më kanë metë. Po, shkurë të shepë mami, thë kepse s'ki qelë kopsologjek. Po. So, aki hinë gjënami që ta kofsh, bleje, falja. Okej. Edhe puna kopsologjikë, unë do më thonë... Në kom. Kom.